Detaji që na kishte shpëtuar, ja si dukej Einxhel dikur, protagoniste në klipin e Noizyt. Në disa foto të publikuara, Einxhel shkira shihet si protagoniste në një nga bashkëpunimet e Noizyt. Ato janë fragmente që mbetin si kujtim ndonse ky s'ka qenë bashkëpunimi I parë mes tyre. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke qenë se Einxhel ka qenë në pjesë të videoklipit të Noizyt dhe Encës, ata nuk e dinë.